Është obligimi joni t'i ndriçojmë. Është obligimi joni t'ia tregojmë që nuk duhet ta lënë veten vetëm në shkatërrim dhe në mëkate, po është detyrë e jona obligative. T'i themi që po, natyrë njerëzore dhe mund të bëjmë gabime, po kurrë nuk duhet ta lëmë veten, veçse duhet shtojmë dhe veprat e mira që veprat e mira t'i fshijnë të këqija. Mund t'i kemi në familje, mund t'i kemi në fisin tonë, mund t'i kemi të afërmit tonë, mund t'i kemi shoqërinë tonë, mund t'i kemi kolegët e punës tonë, jo me dhunë, jo me fjalë të ashpra, emër zullumqar, emër mëkatar, nuk është kjo gjuha jonë. Vlla i nderum, motër e nderuar, bëjmë gjithë gabime, Zoti na fal, por t'i paksojmë ato. Se për të mirën tonë është shtojmë veprat e mira, se veprat e mira ndriçojnë shpirtin dhe largohesh nga e keqja. Veprat e mira i zhdukin dhe i fshin të këqijat. Vetëm kështu do shpëtojmë vetë dhe vetëm kështu do bëhemi mirësi dhe mbështetës edhe për vëllezërit, edhe për motrat tona shqiptare. Inshallah Zoti na bën nga të devotshmit. Amin ya rabbel alamin.